si nisën përplasjet e fiseve Bajri dhe Lici, që solli 8 vrarë në 15 muaj. Në 15 muaj konflikti mes dy fiseve Bajri dhe Lici në shkodër garsia të pak në 8 viktima, por gjatë sa periudhë ka pasur dhe personat e tjerë të ekzekutuar, por që deri më tani nuk ka të dhëna që lidhen me këtë konflikt. Gjithçka dyshohet se ka nisur që prej atentatin e janar të vitit 2018, ndaj biznesmenit të ulzim kula, shpërthimi i telekomanduar shkaktoi 8 persona të plagosur, mes të cilëve dhe kullën. Më 13 qershor, u vranë në servisin e tij teksa po riparonte brava makinash, shtetrasi me di kravaje, vrasje dyshuar për hakmarrje. Edhe kjo ngjarje pa autor, ndërsa riparuesi i brave u qëllua me plumb në kokë, duke mbetur i vdekur në vend. Më 15 korrik të vitit 2018, poshtë banesës që kishin me qera ekzekutohen çifti Boran Burçana dhe Silvin Dosi, ndërsa bashkë me ata në makinë ndodhi edhe një fëmijë 3 vjeç që u shpëtoi mrekullisht plumbave. Ish polici Burçana dyshoi se kishte lidhje me grupin Bajri, po ashtu ish polici Burçana dyshoi se kishte lidhje në atentatin në Lulzim Kullës në janar të vitit 2018, dhe vrasja dyshohet që është kryer nga fisi Liçi në Shkodër, që kanë lidhje me Lulzim Kullën, duke qenë se është dhëndri i tyre. Më 10 gusht të vitit 2018, vritet fatbar Lici, pjestari familjes Lici, vllajt e fortit të Shkodrës, Soko Lici. Kjo vrasje dyshohet se erdi si akmari nga fisi Bajri pas vrasjes së ish policit Burçana. Në 23 shkurt zhduken shteta si ta gron molle dhe gëzim hysa, nipe daj dhe ende sot nuk janë gjendur. Këta dy shteta dyshohet se kishin lidhje me fisin Lici, ndërsa mendohen se pasi janë zhdukur, ato mund të jenë vrarë. Pa kaluar shumë dit, vjen vrasja e Arjan Ferracakut, i cili u qelluat ndërsa ndodhej mbi kalin e tij në zonën e Livaleve, më 1 shtator të vitit 2018. Arjan Ferracaku, pak minuta para se të vritej, kishte komunikuar me Astrit Bilalin, dhe ky fundit e kishte thirrë për të dalë me kalin, pasi Astriti do shoqëronte disa turistë nga Kosova në Leniqeli në Shkodrës. Më 14 nëntor vritet Fatos Ferracaku, kushuri i Arjan Ferracakut. Fatos Ferracaku vranë në mes të ditës, teksa po shiste peshë në lagjen rusë. Më 20 mars ndodhi një tjetër vrasje, teksa ekzekutohet me 20 plumba Ferdinand Polia, por nga hetimet të policisë, rezulton se nuk asnjë lidhje me përplasjet e grupeve Bajri dhe Lici, por me disa ngjarje të ndodhura në Itali,